në anë të obligimeve dhe detyrimeve që i ka presidenti Republikës së Kosovës, ai e ka për detyr me nenin 84 edhe të shpall zgjedhje për kuvendin e Kosovës, edhe të emroj kryetarin e apo kryetaren e Komisionit Qendror Zgjedhor. Në rastin që po trajtohet, mos plotësimi i organit kyç për funksionimin e tij të përcaktuar me kushtetut, nga ana e presidentit është jo vetëm shkelje i kushtetutës, por gjithashtu edhe një bastardim i pozitës së presidentit. Presidenti jo rastësisht nuk po e kryen këtë obligim. Në mënyrën dhe formën e vetë të praktikuar shumë shpesh tash në Kosovë, ai po tregon para qytetarëve të Kosovës se ai mban kontroll mbi procesin. Dhe krejt esenca e mos emrimit të antarve të Komisionit Qendror Zgjedhor është me tregu që nëse ne po flasim për zgjedhje, a do të ketë zgjedhje, a shkojmë në zgjedhje, qytetarët çdo ditë bojnë këtë pyetje, është një njeri që ju tregon gjithve se në zgjedhje mund të shkojmë kur do naj, dhe ai është presidenti i vendit për arsye se nuk mundim me shpall zgjedhje përderisa kemi të plotësuar Komision Qendror Zgjedhor. Tash ky proces nuk po e mban vendin peng vetëm për zgjedhje nivelin qendror. Ky mungesa e plotësimit këtij institucionit po i mban peng edhe funksionimin e katër komunave në veri. Katër komuna në veri, Leposavić, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovice Vereut, sot e katër muaj nuk kanë kryetar zyrtarisht. Ata kanë dorëzuar letrat të dorëheqjes, megjithat nga qeveria është thënë se ato letra nuk janë valide për shkak se në dorëheqjen e tyre janë thirrë Republikës së Kosovës si Kosove me të hijë.